Tash unë nuk kam ashtu për të komentuar platforma, edhe nuk dua që tema kryesore të bëhen tani platformat, të bëhen prononcimet të politikave ditore, po tante duhet të dalë nga kriza, duhet seriozisht të gjithë të angazhohen që kjo krizë sa më shpejt të përfundoj, sepse nuk është në dobi të askujt, dhe të gjithë qytetarët presin që gjërat morin drejtim. Dramiti, shumë vite qeverisje me Nikola Groja, s'kena njëhni mirë. A ka arsye që ti friksohemi, se mund të shkaktoj incidente dhe më të mëdha se këto protesta që pëndodhin? Unë mendoj që për te sa kemi krizë politike, me mjetje politike, duhet të zgjidhet kriza. Dhe nuk mendoj që fiton ndonjë parti ose ndonjë personalitet në këtë vend në qoftë se e shëndron nga krizë politike në një krizë me pasoja më të mëdha, qofshin ato njerëzore apo edhe materiale. Me eftë plan B, dali planot B e glasënje në vlada bitë mandat dhe suprenjetu? Të shu, do ati të gjithë të gjithë ekspertët e fushës, të shofim se si do të menagjojmë ato tje situatën. Po kjo situatë, sigurisht që kërkon mbështetje të fortë dhe guximshëm të veprojnë të gjitha partitë politike me qëllimin më të mirë që të mos eskaloj, sepse nuk fiton kërkush, nuk fiton. Për ato do bisedoni sot për mundësinë se si ta zgjidhni? Sigurisht që sot kjo është agjenda, se si të gjejmë mënyrën më të mirë dhe më të lehtë për të dalë nga kjo situatë.